11 minatorë minator janë blokuar në një minierë të palicensuar të arit në Honduras, ka njëftuar zyrtarët. Ata janë blokuar në një thellësi prej 80 metrash në qytetën jugore të El Corpus, ka thënë Oscar Triminio, zëdhëndës i zjarë fixve në kërë qytetin e Hondurasit. Ekipet e shpëtimin nuk po mundën të përdorin makinerit të ndryshme për të nëzjerë minatorët, pasi toka në të cilën gjendën ata është jo stabil. Për këtë rësue, forcat e shpëtimit po mundohen të hapin tokën me duar. Në fillim të kseave, një person ka vdekur dhe një tjetër është lënduar në të njëtën minjerë.